Kodrat e buta dhe tokat pjellore karakterizojnë të gjithë të zonë që i përket fshatit Gërmej, të bashkisë Rogozhin. Dielli që i rreh bollshëm dhe aroma e detit që ndodhet jo larg i japin hijeshin që mund të shfrytëzohet dendur për të zhvilluar agroturizmin. Por gjithçka kthehet përmbys kur pjesa e shtruar e rrugës përfundon dhe rrugtimi drejt fshatit Mushnik dhe të tjerëve pas tij ku jemi drejtuar bëhet gjithmonë e më i vështirë. Ja, rrugën mjerim. Qanë rrugët që këllëshe dhe mushtinkës. Këtu s'kem vundohet, dhe gjënë. S'kem vundohet. Ja, këtë, fare. Mirë, falemderit. Mushniku për së larkëti duket një fshati madhë, por sa më shumë i afrohesh, aq më qarë dalon braktisjen e ti. Nuk kemi udhëtuar gjatë, edhe pse është e vështirë të besosh, se si realiteti ndryshon në pak kilometra. Kemi udhëtuar jo më shumë se 8 kilometra nga pjesa e fundit e shtruar e rrugës. Nuk kemi rikthyer në kohë, nuk kemi rikthyer në mesjet, edhe pse kështu mund të duket. Kemi ardhur në fshatin Mushnik të bashkisë Rogozhin. Shtëpi thuaj se të gjitha janë të vjetra, por jo plotësisht të braktisura, çka kuptohet me njëherë. Po, mërmjërim kam njështë, se këtu kanë qenë 7 ose 8 shtëpi. Sot kanë njëllë 10. E ke prasysë, për kanë njëllë i boshatisë e modhe. Ka të gjithë gjonit i ka përstrujnë. Me minister, me grun, me tërshon, me pëmuk. Më pëmukon ka i fshati më poshë ka përstruj dhe pëndrarë se qiri. Po ta një që prodhon? Asisten. Fshati ku kanë betur vetëm të moshuar, mbahet sot me fare pak blektori, e ndo një shpend që e shesin me vëshirësi në periuda festash. Gje në dop, shovimi dop. S'kemi shpia nana, cap-cap e më gëshpijet. Ja të vetë të fosë nana mrenë, të cëpë e më pjetë, për zatin e shto. Po si e to të? Ja shto jetëm, që da jetëm, ku do shkem. Unë po boj gati 2011 të këmë jemë rëru nga të farë. Në vështërësi shumë. Mi vitë shlope me një baktimi, pur deti. Ja jo është jetë e këty në. Rukë tjetë s'ka, për krahje nuk ka. Shumica e banorve nuk kanë dëshirë të flasin. Kjo sepse në vazhdimësi, ata i kanë ngritur problemet e tyre. Por pavarësish kësaj, asgjë nuk kanë ndryshuar. Më përshemë e më dëbërëgu, e më pesionist. Kam qunë me gjenosa, ata pa punë. Ska, u shenë më krahin të, një këmë diqonë. Hëtë, vëtës, diqonë më së këpëtë. Në fakt kjo është vetëm një ndalesë, sepse rrugtimin do të avijojmë edhe më në thellësi, drejt fshatit Mlik. Geografikisht, kjo zonë ndodhet në kufime ato të Tiranës, ma dje sa më lartë të ngjitesh, aq më e thjeshtë është të dallosh me sy të lirë fshatrat fqinj të kryeqytetit që i përkasin njësisë administrative 5. Nëse rruga drejt fshatit Mushnik ishte e vështirë, drejt Mlikut ka nevojë për një tank, sepse gjendja është skandaloze. Dhe të mendosh që edhe atje ka ende mjaft familje që jetojnë. Edhe një makinë e tillë e ka jo pak të vështirë të ngjitet në këto anë. Ky shteg, sepse rrugë nuk mund të quhet,
është hapur nga disa prej banorëve të fshatit Mlik, ku jemi drejtuar. Poshtë mi duket Mushniku, ndërsa në horizont janë Kavaja, Durrësi dhe fshatrat të tjerë të mëdhenj të shpërndarë në Luginë. Kemi më se 40 minuta që udhëtojmë në rëpira e shtigje të harruar. Pas kësaj rrugët të tmerrshme me makinë, nuk mund të thuash asgjë tjetër përveç kthim të mbarë në mesjetë. E kush do ta kishte menduar se pas një rrugë të tillë në 2023-shin do të qëndronin ende fshatra. E pra, fshati Mlik është pas meje dhe duket qartazi se aty ende jetojnë banor. Na duhet të udhëtojmë sërish rreth 20 minuta në këmb për të zbritur në fshat. Më në fund jemi në Mlik. Po këto kanë jetu në tjertë, për indre tonë, këtu kemi nëllë, më këtë vend. S'kemi ku të shkojmë, ku të shkojmë. Po 2023 janë, po s'kemi ne, me ikë, du më dhe ne. S'kemi, pasi së mund, dhe vdesi këtu, së rrugë s'ka ja. Këtu në disa lagje, jetojnë 11 familje të tjera. Ky fshat në kohën e luftës së dytë botërore, si ndarje territoriale, i përkiste Peqinit, më pas kaloj me Durrësin, më tej me Kavajën, e sot me Rrogozhinën, apo më mirë, me Askënd, sepse këtu era shtet nuk vjen për hir të së vërtetës askund. Ja, ja, sa ka, jo jeni të partë. Ne sa ka rënë këtu. As na shikan e rinë ja. Ja, ja. Heç të në bakti, majmë i bakti një jo, kështu, që të majmë, o ca kemi, ca s'kan heç, që të bëjmë? Zi e mo zi dhe s'py t'i ri. Nuk i shkan një vetë menja. Shif e shkry vetë, a mo keq. Mo keq e s'kan e bejot. Mo keq. Kur shkëm në për zëra, atje, këta të partë, që këtë zëra të arsimit, që këta të rinë të aman, si rinë të aman, si këshuat që duhet të sakrificë ma të hysë, si kur jetë të taku me Gjoqë Bushit. Se nuk presin? Nuk presin fara. Janë shumë zënë, ha? Janë shumë zënë, për hadët e veta. Masa dërmuese këtyre shtëpive janë ndërtuar mbi 60 vjet më parë. Shumica me si mbaje në këmbë, ndërsa brëndia e tyre dëshmon fytyrën më tragjike të dhimbshme të jetës që bëjnë banorët e mbetur. Ja, këto kushte që shifë një orbirë, këto kushte janë këto. Kushte që edhe jo njëri ju nuk jeton, pa edhe kafshën s'pesoj që të futet kështu si jemi ne. Asë në kohë në Skënderbet në duhet s'ka qenë kjo jo. Në kohë në Vërhosh nuk ka qenë kjo jo. Në kohë në Vërhosh nuk ka qenë diktator, nuk ka qenë kjo. Kemi me të vetëm pleq, u birë i në në skaj, atjerë më këto. Vetëm pleq kemi me të këto. Dhe kudo, nga familja në familje, realiteti është i njëjtë. A thuaj se Mliku nuk ekziston fare. Për ta për vata, vend dhe vend për vata. Për rrugë nuk binin. Vetëm për tjek për vete kanona. Për të shnosh? Ja, për të shnosh që të hapën në neksët. Shkolla jo, kopshta jo, as një s'ka, as ka vonë njëri ndorë zemër që t'i shikoj he për këta fmi, për këta njërës që shjetojnë. Shpjet, si shifni, katastrofë. Mu së mërës më fëmja, vaj me dhe në kratë e poshtë me mushkët, a qojtë njëri ju? Nuk qojtë. Lërë sa të shkojsh atje poshtë, maronë.
Po ka mësime gjo se... Po ka lju kapën dhe vedhe. Se në tokë nuk imi ni. Se ish pa bu, pa shku spital, pa shku gjo. Ska ku shkojmë shkej, pa shkoll. Ska. Nëse autoritetet mendojnë se numri i banorëve në këto fshatra është i vogël për të siguruar investime, atëherë duhet të hartojnë një projekt për to. Zgjidhja nuk mund të jetë braktisja, a thuaj se nuk ekzistojnë, siç në fakt po ndodh. Po ngjitemi sërish në këmb drejt makinës për t'u larguar nga kjo zonë, me shpresën se autoritetet përgjegjëse, zyrtarët që qëndrojnë zyrave të ngrohta, luksoze, do të kthejnë kokën edhe këtejmi për të ndihmuar këto zona, për të ndihmuar këta banorë. Ata, si shtan, nuk ka nevoj që këtu zyrtarët vinë vetëm kur ka fushata zgjedhore, por të vinë këtu për të ndryshuar këtë realitet që ka mbetur sin mesjet. Për Shqipëria tjetër, Marin Mema.